realisht kemi të bëjmë me një çedim të të gjithë sistemit, por nëse referohemi shifrave konkrete. Javën e kaluar Alojin 6 bëri prezantimin e raportit 14 vite zëri fëmijëve në Alojin 6. Dhe vlen të theksohet fakti që për sa i përket pasigurisë në internet, kemi mbi 2800 raportime nga fëmijë të rinj adoleshent ku konflikti online është bërë më pas në konflikt fizik në jetën e përditshme. Ka shkuar dhe konflikti fizik. Pa diskutim. Ndërkohë kemi një shifër tjetër që është vërtet alarmante. Në qoftë se i referohemi nga viti 2018 deri në vitin 2023, kemi mbi 500 e ca raste të cilat janë raportuar për sa i përket bullizmit ndërmjet bashkëmoshatarëve në mjedisin fizik, që do të thotë online është më vete, por kemi dhe mbi 500 e pra shumë raste njëri tjetrin. Të cilat ka patur konflikte fizike, verbale, tjerë në jetën e përditshme. Që do të thotë, kjo problematik është renditur përgjatë këtyre viteve pranë Alojin 6-s në vendin e tretë me 11% të rasteve. Por ndërkohë, dua me qënë se kanë qënë të përfshirë në këtë konflikt vetë ndjem, përsa i përket 2009-ës, 2023-shit, pranë Alojin 6-s kemi mbi 2500 raste të cilat janë raportuar nga djemët, përsa i përket varësin nga lëndët narkotike, bullizmi dhe konfliktet fizike ndërmjet njëri tjetrit dhe pasiguria në internet. Dhe në qoftë se i referohemi shqetësimeve që janë raportuar më kryesisht dhe zënë vendin e partë të 2-3, janë pikrish këto tre shqetësime që janë raportuar nga vetë djemët pranë linjës kombëtare të telefonit. Shumë mirë që ju marrin në telefon kërkojnë ndihmë. Çështja është, a i thonë prindërve, ose a i thonë një mësuesi, a i thonë një të afërmi, se po të pyes pyetjen tjetër do ishte fantastike, a shkojnë ta bëjnë denoncim në polici? Doja shumë e vonë që ta analizojmë dhe këtë pjesë, dhe jo më kote thash pak më para që çedoni gjithë sistemi. Fëmijët zgjedhin që të mos e diskutojnë me psikologën ose punojësin sociale në shkollë, sepse ka humbur besimi, sepse nuk është marrë ndihma në një moment të caktuar në një rast tjetër tek një bashkëmoshatar. Tek prindrit kanë frikë për të shkuar dhe për të diskutuar, sepse mendojnë që diskutimi mund të agravoj situatën mes të rriturve. Dhe kemi patur raste, reagimi që një prind mund të ketë patur në momentin që është sinjalizuar, ka qenë shumë agresiv, ka shkuar në shkollë dhe mundet që t'jetë bërë objekt bullizmi për në vijnë dhe dhune. Fëmijët sot në Shqipëri, ose të flasim për adolescentët edhe deri 18 vjeç, nuk kanë besim të prindrit që mund të reagojnë dhe mund ta zgjidhin situatën, çka është mëshme, nuk kanë besim të shkolla, as të mësuesit, as të psikologët, ku të besojnë këta fëmijë, kot për kryzitet? Pikërisht, dhe kjo është të thirja që edhe javën e kaluar ne si Alojin 6 kemi bërë tek të gjitha institucionet. Më vjen keq ta them, por në momentin që u prezantua ky raport dhe kishte mbi 60 organizata që ofrojnë shërbime drejt për së drejti, edhe për reduktimin dhe parandalimin e sjelljeve antisociale, delikuente etj etj, nuk kishte asnjë të pranishëm nga ministritë e linjës, që do të thotë mungon ai angazhimi serioz nga institucionet përkatëse me qëllim që të gjithë së bashku ta zgjidhim këtë këmban alarmi, sepse e theksuam që është ky rast, por përpara disa ditësh kishim një të mitur që plagosi me anë të ftohtë të dashurin e vet pikërisht për shkak xhelozie. Një vajz që do të thotë dhuna tashmë është në agravime sipër dhe nuk është ai konflikti fizik që kemi patur. Dhe nuk po shohim ndonjë lloj reagimi apo ndonjë lloj sensibilizimi apo alarmi që të tashmë nga të gjithë domosdoshmë. Japim shifra, por ndërkohë diskutojmë, ridiskutojmë, por asnjë gjë nuk është rriturit. Të ndërpres, po nuk po shkojmë të diskutojmë me ata. Të ndërpres pak vetëm pak çase të flasim me Petro Kulas, është pronari pasticërisë ku punon tek pikërisht Grej. Përshëndetje. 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 Së pari duam t'ju shprehim kushëllimet, natyrisht ju e keni patur, nuk e di prej sa kohësh punonte Grej tek pasticëria që keni në pronësi. Grej kishte pothuajse një vit te kompania jonë. Një vit. Po. Mund na tregoni pak, na e përshkruani pak këtë djalë? Unë kërë kam marrë vesh këtë, se ne jemi në Greqi, faktikisht në një seminar pune, dhe me ka ardhë shumë keqë për atë djarë, a i ka qenë një djarë shumë brekuzur shumë, punëtor, i edukuar, dhe kishe gojë gjamë ardhenit të mira me stafët. Nuk e di, nëse ju ishit në kontakt me të përdit, pra takoshit, ose
se nuk e di se si e keni ndarë punën, se si e keni organizuar. Duam t'ju pyesim pak nëse kishit kuptuar diçka, ndonjë shqetësim që ka patur Grej këto ditët e fundit. Dyshimet janë që këto debate kishin nisur disa ditë përpara me djemt me cilët pra kryen krimin, pra, që u konfliktua. Realisht, unë para se të vija në Greqi këtu në Panajir, kontaktova me stafin, katë në ty që ishte kamarier, katë në ty të bari, dhe i përshëndeta gjithë punëtorë që se të largojësha, dhe e pash Grej, po nuk pash të shfajte në një shqetësim, dhe më përshëndeti dhe më tha, më uroj me pak fjalë për punën që erdha këtu në Greqi në seminar. Dhe nuk kam kuptuar në një gjithë që të të shoja të qka. Po edhe mes manajirë që kam pasër aty, nuk kam thënë fjallë të mira për Grej, po edhe për stafit. Se unë, neve gjatë gjithë kohës mundohemi që ti të fusim njerës të regut në kompanin tonë. Po unë nuk isha kuptuar në një gjithë për Grej, në një gjithë që të mentoj në shqetësim. Në gjithë për të shqetësuar. Dy të akuzuarit i njinit, keni informacion, kanë që ndoshta klientë të kjo? Jo, mua në mori manageri një pitije dhe më për më ta që më ta atë emri në hidur, u shokova faktikisht, e asaj nuk i dinte me që të përshishit, që a kemi të gjurë rëftisht nga lajnët. Pra nuk është se ka ndodhur ndonjëherë që gjatë këtyre muajve të fundit apo javëve të fundit të kenë ardhur të rinë dhe të kenë debat apo ndonjë diskutim me Grejn aty? Jo, nuk kemi kuptuar në një gjë. Nuk kemi kuptuar. Grej, besoj punon të gjatë pas ditës, apo jo, se para dite ishte në shkollë? Po. Grej punon të gjatë pas ditës, por realisht menaxheri merret me oraret e punës, po në përgjithësia i punon të pas ditës. Shtunë djela dhe mund të punon të edhe para dite. Po, sepse nuk ishte në shkollë, ndërko. Po. Duke parë tani foton aty, se unë e frekuentoj lokalin e zotri, se kam afër zyrave të mija në fjerë, njofë dhe djalin, tani mu kujtua, në ka shërbjër, ishte gogja djalin, në thonë, ishte shumë djalin, regull t'i mirë, edukuar, edhe bënim dhe shaka gjithmonë, kur unë shkoja, se tipi im që i eshtu, edhe tani mu kujtua këtë djalin, ishte djalë shumë korekt. Petro, nuk e di se sa ke mundur të bisedosh me të ndo njëherë, në kuptimin për të ditur për shumë qëfar dëshira shkishte, qëfar dëshiron të bëjet, qëfar ëndrea shkishte, nëse ka rastisur ndo njëherë ju personalisht apo menagerit flisnit me të? Realisht, unë me gjithë tafin komunikojnë në mënyrë në shoqërore, ja afrojnë gjithë punëtor, dhe Grej mua më tuk një, se ka qenë dhe më përparat e kompania jonë, u largua dhe u rikëthyje. Në momenti që u rikëthyje, u rikëthyje i thash se u largua vetë, dhe ditë disa ko, se në prefekt shkove, dhe me ndonde se nuk do arrinë do që të bëndë të punë. Pasi ja i sistemoja të punë të vetë, dhe që ka më si të punoj në bazë dite, e shqitja djallë nuk kuptova në i gjë që të mund të thosha. Ishe djallë me perspektivë. Pretendon dhe që të vazhdojnë... Ambicios, një person që studion dhe punon një kësisht, të pakte në Shqipëri, që e një djallë ambicios. Shumë tip i qetë, thot avokati, jo tip agresiv. Po. Qartë. Petro, shumë faleminderit. Faleminderit, Petro. Unë faleminderit, po unë gjenë rastin që se nuk ka folu me prindrit dhe e mdinë ke qarëzë shumë dhe u themë në ngushullime për... Faleminderit, Petro, faleminderit e kuptuar. Faleminderit, natyrisht jemi të gjithë të tronditur.